أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الأمين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه واكتفى أثره إلى يوم الدين الله نفلندرويم أتيم أذرويم Vetëm prej ti falje dhe ndihim kërkojmë. A ti lutjet dhe duat tonë ja drejtojmë, vetëm Allahut i përkulemi dhe vetëm ati i nënshtrohemi. Ndërsa salavatet dhe selamet më të përzemërta ja dërgojmë Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, vullës të gjithë pejgamberve. I qojmë salat dhe selam familjes e ti të pastër, shokëve të ti fisnik dhe mbarë muslimanëve që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij me të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar të pranishëm, mirë se keni ardhur në tribunën në takimin e sontëm që të na nderoni. Nevoja jonë për me marrë dituri është shumë e madhe. Nevoja jonë për mu pajis me informata të kësaj feje është shumë e dukshme. Sigurisht, sonte prezenca jonë në këtë ambient kaq të madh dhe të bukur tregon dhe dëshmon që moto e ynja, moto e jona është raditu billahi rabba, se ne e kemi pranuar, jemi të kënaqur që Allahun e kemi Zot. Wa bil islami dina, jemi të kënaqur që për fe e kemi zgjedhur islamin, dhe jemi të kënaqur që për profet e kemi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, dhe mbar pejgambert e tjerë i kemi yrnek dhe shembul. Të nderuar vlezër, sonte sigurisht që jeni të informuar, tema e cila do të paraqitet këtu para jush, mirë po nuk dua ta zgjas nga shkaku se fjalët më të mira, fjalët më të ëmbla, fjalët më mbreslënëse janë fjalët e Allahut subhanahu wa taala. Është leximi i ajeteve të Kur'anit, meqense është mexhlis i hajrit, mexhlis ku bekimi i Allahut është tek ne, ku melaiket e Allahut tubohen dhe bëjnë dua dhe përfshihet ky tubim me rahmet dhe mëshirë. E lusim vëllahun ton Zia Ismaili, i cili është viti i 4 në medresen Isabeu në Shkup, që të del dhe ta zbukuron këtë ambient me disa ajete të Kur'anit. Le turnon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون
محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا صدق الله العظيم الفاتحة الله është përbleft vëllahun ton për këto ajete të Kur'anit që i lexojmë. Programi i sonë të nderuar vëllezër do të zhvillohet duke pas parasysh, si që e cekëm edhe maherët, tema e sonshme është alternativat islame në ekonomi. Si titull, ndoshta është shumë i gjërë që nuk mund sonte të përfshihet, nuk mund të zgjidhen shumë probleme, se nevojiten seminare të gjata, spjegime të shumëta, që të arrihen deri tek zgjidhjet e shumë problemeve. Mirë po sigurisht, me qenë se është kjo një nisëm e mirë, nga brenga jonë, nga bisedat tona me njerëzit me muslimanët e këti vendi që i preokupojnë shumë gjërat të ndryshme në botën e biznesit, sigurisht që na ka shtyjë që sonte të mbajmë këtë tribun me këtë titull. Gajlja jonë, brenga jonë është gjeneti. Besoj se brenga e se cilit musliman është që të hynë në gjenetin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj edhe tregtin, sado që është e vogël, duhet ta kemi parasysh si ju shqen fëmit e tu. Qka ju qonë të shpia atë bukën që e qonë shpi, a është prej halalit apo diçka tjetër. Për atë arsye, sonte e kemi rastin, e kemi nderin, që e kemi ftu hoxhën e nderuar Alaudin Efendi Abazi, i cili na vjen nga Kosova, afër qytetit të Prishtinës, është imam dhe hatib në Xhamin Azizie, ka mbaruar fakultetin në Sheriat në qytetin e Riadit në Arabin Saudite në vitin 2004 ka përfundu studimet. Allahu e shpërbleft që e ka marrë këtë rrugë, ka ardhur deri këtu që të na nderon neve, edhe sigurisht që t'i nderon të gjithë mysafirët, edhe ata të cilët do ta shikojnë këtë video nëpërmjet ekraneve të tyre. Tash, duke mos dashur që ta zgjasim shumë fjalimin, do t'i lam hapësir hoxhës së nderuar që ta merë fjallën, mirë po para se gjithash, në fund të paraqitjes, pasi ta përfundon hoxha atë që e ka pregadit sonte para jush, do t'ket hapësir, do t'i apim mundësi që të parashtroni pytje. I keni disa fleta që do t'i shpërndojnë këto djemë të ri, kush ka mundësi mundet në përmes shkrimit, do t'a lexojmë pytjen këtu, hoxha në bas mundësive do të mundohet që të përgjigjet. Kush don mundet, letë del këtu edhe letë bon pytje edhe mi mikrofon, i ka të dyja mundësit. Ta është do me thonë do t'i apim mundësi hoxhës që ta fillon këtë ligjerat. Allahu është përbleft. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. Lavdrimet më të sinqerta i takojnë vetëm Allahut të madhërisëm, salavatet dhe selamet i qojmë pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve dhe të gjithë atyre besimtarëve musliman që pasojnë rrugën e tij dhe udhëzohen me udhëzimin e tij deri në ditën e gjykimit. Fillimisht shfrytëzoj rastin që t'i falenderoj organizatorët në përgjithësi për këtë ftesë të cilën ma kanë bërë. Personalisht falenderoj edhe Hoxhën Nusredin, Allah i shpërblef që e ka marrë këtë iniciativë dhe e ka bërë këtë tubim. E gjithashtu edhe juve ju falenderoj që keni dhënë mundin e juaj më mbledhën këtë vend edhe me u taku edhe me ndajt në këtë mëgjlis të hajrit edhe me dëgju së bashku diçka nga ato gjërat të cilat faktikisht janë preokupim joni në përgjithësi i muslimanëve në tërësi. E inshallah neve në këto pak minuta unë do të mundohna ta bëj një trajtim për temën për cilën është thirrë në fakt ky tubim, pra alternativat islame në ekonomi. Ashtu siç tha Hoxha, vërtet është një titull shumë sfidues dhe një titull i madh. Karshi e kam fjalën kohën bashkohore në përgjithësi, megjithatë neve do të mundohemi të bëjmë një trajtim i cili nuk mendoj që e zgjidh problemin, po ndoshta arrim të vetëdijsohemi neve në përgjithësi se vërtet ka alternativë tek muslimanët, mirë po ajo çfarë nevojitet tek ata është sinqeriteti, vendosshmëria dhe seriositeti në punën e tyre. Nuk e di ju a kini lezu në fushën e astronomisë, po thëmë kushtimisht, edhe sa kini një huri, por unë para disa kohë lezoja pak në këtë aspekt dhe kuptova se ka një numër i madh i planetëve dhe yjeve që janë zbulu sheku i maheret. E kom fjallin janë zbulu nga shkenstarë të ndryshëm, të cilët krahas studimeve edhe vrojtimeve që ua kanë bërë atyre trupave qiellore, yjeve dhe planeteve të ndryshme, se qysh sillen dhe ku e kanë vendin në qiell e kështu me radh, i kanë zbuluar ato dhe faktikisht kemi me qindra prej planeteve dhe yjeve që ekzistojnë sot. Edhe se cili planet e ka emrin, quhet, e ka një emër caktuar, dhe ai emër kryesisht vendoset nga shkenstarët e cilët i kanë zbulu, që shtash pak më herët, sheku i më herët. Ku është poenta? Poenta është se nga këto qindra ka shumë planetet cilat i në zbulu dhe yje, dhe që shtash pak më herët, të gjitha kanë emrat e tyre. Është një gjë interesante se 3/4 për këtyre planeteve përmbajnë emra arab. Në më emërtohen me emra arab. 1/4 kanë emër tjerë, do të të gjuhëve tjera, kurse 3/4 jënë me emra arab. Kjo është interesante. Por a e dini pse? Për faktin se këto 3/4 e planeteve janë zbuluar nga shkencëtar musliman të cilët në shekuj më herët, duke filluar parafërsisht prej shekullit 8 erës sot, e kam fjalën vitin 800 e këndej, parafërsisht 300 vite aty, shumë shkencëtar musliman që kanë hulumtuar dhe kanë qenë do thotë astronom të njohur, i kanë zbuluar këto yje dhe këto planete, pasaj edhe kanë marrë emrat e tyre. 3/4, ka me qindra, unë ju kësha preferu që të hulumtoni dhe të shikoni në internet dhe ta kuptoni këtë edhe më së afër. Edhe ta dini se vërtet kjo është do thot një fakt shumë interesant, e përmendin shumë njerëz,
edhe musliman edhe jo musliman. Pse e përmena këtë informacion? E përmena këtë informacion për arsye se këto planete kanë marrë emrat të muslimanve dhe emra arab për faktin se i kanë zbulu muslimant dhe arabet. Në kohën bashkohore, kemi na shumë gjëra të cilat po zbulohen, si kurse telefoni, televizori, interneti, telefoni mobil, e kështu me radhë, të gjitha këto emra që i përmena, fillin e kanë nga zbuluz dhe gjuht, që atyre njerëzve të cilat i kanë zbulu këto gjëra, ndërlidhen shumë drejt për drejt. Po du me e cek këtë për faktin se, po kthehem të çështja e ekonomisë, për faktin se kur janë vendos temelet dhe kur janë vendos kriteret e financimit dhe të ekonomisë, atë nuk e kanë bërë muslimanët, por e kanë bërë ata të cilët kanë qenë në fill, apo kanë qenë ata të cilët kanë udhëheqë atë kohë financat dhe pasurit në botë, dhe ata kanë vendosë kriteri dhe ligje që shumë normal nuk ju ka interesu shumë me përfil që shtetë islami kështu në këtë qashtja, apo a e lejon apo nuk e lejon, për arsye se për ta nuk ka qenë kjo shumë e rëndësishme. Për ta ka qenë e rëndësishme që të zhvillohet një ekonomi e cila do tjetë e sukseshme. Prandaj edhe e shohim që ekonomia botërore në kohën bashkohore, si është e instaluar dhe si funksionon, mënyra e financimit, bankat se si funksionojnë, shtetet, qeverit, si e kanë të instaluar sistemin ekonomik në shtetet e tyre në përgjithësi, të gjitha këto janë bërë në bazë të kriterev edhe ligjev që i kanë vendosë ata njerëz që janë marrë me këtë punë, e jo dikush tjetër. Dhe ata të cilët i kanë studiu këto gjëra dhe kanë gjetë atë që është ma e drejt si pas tyre dhe si pas kriterive të tyre, dhe i kanë instalu në përgjësi. Ju e dini se ekonomia bashkohore hovë ka marë shekullin e kaluar, ka fundi, apo ka fillimi i shekullit kaluar, dhe thot shekullin 20, aty është fillu të zhvillohet dhe të hapja e banka, kini ledzu ose prafërsisht e dini se hapja e banka kur ka fillu, në qëfar formë, në qëfar mënyre, cilat kanë qenë ato shkaqet e arsye. Tash nëse ndalim në këto të isqarojmë, vërtet në nevojitë, si tha Hoxha, ta rikthejmë këtë në seminar në disa orësh, prandaj unë nuk po du me undal, po vetëm po du me e përmend se njën nga gjërat të cilat i kanë vendos ata ekonomist, apo ata themelus të ekonomisë bashkohore, njën nga gjëra që e kanë vendosë si thel, ka qenë edhe botkuptimi për qindjes kamatare, apo fitimit kamatar. Që nëse dikush ka një pasuri, edhe ajo pasuri i rrin ati, nuk e shfrytëzon, po dikush tjetër ka nevoj për pasuri për me zhvillu një biznis, apo një prodhim, apo një pun, dhe ky i pasuri për mjadhan ati që ka nevoj, ai pa tjetër do të me pas një fitim, dhe ai fitim është i kjo kamata. Dhe kjo form e botkuptimit të fitimit me përqindje kamatare ka qenë instaluar shumë heret, dhe e kanë konsideru se kjo është forma e vetme dhe mnyra e ma e drejt me anse cilës ka mundësi me u zhvillu një sistem ekonomik profitabil, dhe mund që nuk ka humbje, edhe që mundet me kanë e avancuar edhe me pas sukses. Edhe kështu është zhvillu në përgjësi, dhe prandaj në ekonomin bashkohore, thelb i përfitimit dhe i rritjes e kapitalit, ka qenë ai përfitimi apo përqindje kamatare e paraparë në investimet të ndryshme të cilat i bëjnë njerëzit. E aplikimi i kamatës në këtë mënyrë dhe me përmasa shumë më të tjeshme edhe në çdo transakcion bankar apo në transakcion në ekonomi në përgjësi, edhe në çdo investim nga
njerëzit të cilët i posedonin këto para, e ka bë që të njerëz, fatkesisht edhe të ekonomistat bashkëkohor, të fituohet një botkuptim që pastaj do thot ma vonë është këthy edhe në mit fatkesisht, se pa kamat nuk ka mundësi me egzistu një ekonomi bashkëkohore. Me një fjalë, pa botkuptimin kamatar nuk ka mundësi me u zhvillu. Pra arsye se nëse s'ka fitim kamatar, atër qysh ka mundësi me u zhvillu një biznis? Qysh ka mundësi me u zhvillu edhe me pas fitim dikush që ka pare, kur nuk ka përqindje kamatare nga ai investim që ati i mirët si borç, edhe i kthehet mas një kohet saktuar? E kjo e ka bërë që shumë njerëz në kohën bashkohore, edhe shumë ekonomista fatkesisht, ta shohin gjdo tendencë dhe gjdo iniciativë që ndoshta dikush e përmen, shikohet pak me përbuzje edhe me një farë, madje dhe ironi mundemi me thanë, se kjo është diçka që s'ka mundësi me ndodhë, edhe s'ka mundësi me u bo. E tash, nëse kthehem tek realiteti muslimanve, atëre e shohim vëllezër të nderuar se në atë kohë kur janë vendosur këto qysh me thonë ABC-ja ekonomisë bashkohore dhe është instalu kriteret dhe forma e sistemit ekonomik bashkohor, muslimanët, shtetet e tyre në përgjithësi kanë qenë koloni të shteteve perëndimore. Kanë qenë koloni edhe nuk ka pas ndonjë iniciativë në atë kohë që të ketë mundësi të bëhet do thot një alternativë dhe të tregohet se ka mundësi më u zhvillu për shkak do thot të situatës edhe rrethanave të cilat kanë qenë shumica vendeve muslimane. Edhe me njëherë, masi që janë tërhjek, kanë kalu muslimanet apo shtetet muslimane, po e them kushtimisht, kanë fillu me u pavarësu, ajo pavarësi ka ndodhë me njëherë duke instalu sistemet, sikur se në aspektin shtetëror, po edhe në aspektin ekonomik, dhe mon sikur që nuk kanë zbatu ligjet të ndryshme të jurisprudencën islame në përditshmërin apo në shoqëri njëtën e tyre të përditshme, gjithashtu nuk është apliku edhe sistemi ekonomik konform jurisprudencës islame në ato shtetet të cilat faktikisht pavarësoheshin kohë pas kohë nga kolonitë e ndryshme prej shteteve evropiane. Edhe faktikisht janë instalu sistemi ekonomik që është instalu në këto shtete, ka qenë një sistem që ka qenë i njëjtë sikurse në krejt botën. Prandaj edhe në botë tash ta kemi parasysh se ekziston një sistem konvencional i cili në çdo shtet, domethënë është i zhvilluar dhe është i instaluar në atë formë që patjetër edhe funksionimi i bankave, edhe funksionimi i kamatave, edhe i borxheve në përgjithësi është duke mos përfill as për së afërmi ligjet edhe rregullat islame në lidhje me transaksionet apo me shitblerjet, ashtu që ka parapo islami duke unis, do thot, duke pas për këvështrim Kuranin famlart edhe hadithet e pejgamberit, lavdrimi dhe paqja qofshin mbi të. E kjo kështu vëllezër të nderuar ka vazhdu një kohë të gjatë. Deri para disa dekadave, po e them kushtimisht, ta s'po du mund dal me vite dhe me data duke i përmend konkretisht iniciativat të cilat kanë ndodhë qoftë në përbotën arabe, qoftë në për tek muslimant Malezi e kështu me radhë, kur e kanë pa muslimant këtë vrull dhe thotë të aplikimit kamatës me këto përmasat gjëra, muslimanit kryesisht, djetartë musliman, të sëtë e kanë pasë dherë këtë, pra vërsisht viteve të 50-a, 1950 aty, ose pak ma vonë, kanë qenë disa prej djetarve që nuk hymë njetet e tyre, apo disa prej studiusve musliman, që e kanë pa vetën e tyre që karshi këti vrulli, dhe këti ekspansioni, dhe këti sistemi ekonomik duke para pa kamatën në çdo transakcion të tyre, duke pa si diçka të patjetërësueshme, e kanë pa se është
ndoshta kanë mendu se është momenti që kjo është që duhet me u dorzu karshi këti vrulli, dhe prandaj ka disa prej studiuse islam në atë kohë, viteve 50-a e pak më vonë, që kanë ba disa elaborime, si kurse që kamata e cila e aplikon bankat, e aplikojnë bankat në përgjësi, mundet me qenë lejume duke i parapa disa kushtet që ata i kan përmend edhe i kanë shtjelu në për studimet e tyre në përgjësi. Dhe kjo ka qenë një moment kur ulemat musliman, djetarët e ndryshëm, studius të ndryshëm musliman, që jënë detyru si rezultat i këti vrulli edhe rezultat i kësaj rrugët të devjume që filluan të marrin disa prej muslimanve, filluan që ta trajtojnë çështjen e kamatës në formë pak ma të holësishme. Edhe të filluan ta trajtojnë dhe ta studiojnë dhe ti analizojnë se vërtet islami pa tjetër duhet me pas alternativa të cilat detyrimisht mund me e sjell një sistem ekonomik tek muslimanët duke mos parapo aplikimin e kamatës në transakcionet e tyre apo në shitblerjet apo në borxhet e tyre në përgjithësi. Dhe kështu mas viteve të 50-a, 60-70, këtu kanë filluar ato iniciativat e para, këtu kanë filluar ato bankat e para islame të funksionojnë dhe të zhvillohen dhe kohë pas kohë, dhe sot jemi në një kohë që po e shohim në një anë krizën ekonomike me cilën po ballafaqohet ekonomia bashkohore, dhe kemi një alternativë që faktikisht duhet jemi korrekt edhe me vetveten tonë, po në përgjithësi do thotë si musliman, që nuk është ndoshta një alternativë e cila është duke mund apo ka arritë me e sfidu sistemin global ekonomik ekzistues, por po jap disa shenja që vërtet forma dhe mënyra e funksionimit të sistemit ekonomik konvencional që është sot në kohën bashkohore, pa tjetër duhet të nështrohet një rishqyrtimi dhe të nështrohet një rianalizimi dhe të shikohet se çfarë duhet të ndrohet për më largu këtyre krizave me cilat ballafaqohen shtetet, posa që shtetet perëndimore që e kanë zhvilluar këtë sistem dhe punojmë konform këtij sistemi konvencional. E tash, në kohën bashkohore, fatmirësisht, alternativat islame janë ekzistuese dhe kemi me dhjetra, madje edhe me qindra banka që funksionojnë në për botën muslimane, tek në shtete muslimane, megjithse jo me një formë që kanë zavendcu shtetet muslimane këtë sistem me sistemin bankar islam, edhe pse tregohet apo si pas dëshmime dhe vërtetime, kemi tri shtete muslimane, si kurse që është shteti i Sudanit, pastaj i Malezis dhe shteti i Iranit, edhe pse shiit tash, që pretendojnë apo shkrime dhe studime përmendin ulemat se këto tri shtete e kanë zhvilluar sistemin ekonomik konform mësimeve islame edhe funksionimin e bankave në formë, e kanë fjalën shteti si shtet, jo bankat private e kështu me radhë, e ka konform sistemit ekonomik islam. E tash jemi në një situatë, vëllezër të nderuar, që vërtet muslimanët në vetveten e tyre e kanë një alternativë të mënyrës e funksionimit, dhe kjo është ditës duke u zhvillu dhe duke u përparu, dhe tash krahas që kemi banka islame në për shtetet muslimane, gjithashtu edhe në perëndim kemi vendet të ndryshme, për shembull Anglia është shumë e njohur, ka me dhjetra banka që funksionojnë si pas sistemit ekonomik islam, duke mos e parapa përqindjen apo fitimin kamatar, kemi, dhe këto banka janë funksionale edhe para 2-3 viteve, nëse ju ka rastis kur perëndimi u ballafaqua me atë krizën ekonomike dhe shumë banka falimentuan, shumë njerëz mbetën pa shtëpi e kështu me radhë,
Disa studius, jo musliman, e kanë marrë më seriozisht, e kanë marrë më seriozisht alternativën islame dhe kanë fillu me e shiku se valë qysh funksionën dhe cilat jënë ato kriteret cilat parashihen që ndoshta si pas tyre jënë më efikase për me evitu këtë kriz e cila ka qenë aktuale para disa vite, para 2-3 vite, për cilën vërtet edhe ju kini dëgju edhe kini pas parasysh. Prandaj, kemi disa ekonomist jo musliman që i kanë analizu këto format të transakcioneve dhe format që cilat i aplikojnë bankat islame dhe kemi edhe në Angli para disa dite unë e lexoja një shkrim se si një ekonomist jo musliman e kishte hap një dritare të këtill në mund bankimit islam dhe ajo po funksionoj kje në Angli dhe të regon arsyet se pse dhe ai parashesin në një të ardhme pa tjetër duhet ekonomia bashkohore të shoh alternativat të cilat i ofron ekonomia islame për me i apliku nëse dëshiron me ju largu atyre krizav me të cilat i përjetojnë kohë pas kohë shtetet perëndimore. E tash mos me uzgjeru ma shumë pra arsysen kësi në këtë pik ka mjaq farë të thuhet dhe në shumë aspekte mund të shtjelohet dhe trajtohen këto gjërat të cilat i thash, por unë po mundona shumë shkurt me javëdhon edhe një historik shkurt në të njëjtin kohë edhe ato sfidat me cilat janë ballafaqu e kam fjalën deri sa ka ardhur deri te një alternativë e këtill islame e kështu me radh, por unë vetëm po duam me undal tek edhe një pikë që është e rëndësishme, ajo është se vallë qysh e parashe, unë përdu vetëm mja u dhanë një pasqyrim se jo në fund thokt me ja u dhanë ato alternativat apo cilat jenë ato format transakcioneve cilat i parashe islami apo ekonomia islame apo në fakt bankimi islam, se kështu jenë ato terme cilat jenë të njohora në terminologjin e ekonomis tek njerëzit në përgjësi. Themi se thelb i krejt transakcioneve apo mënyrës e transakcioneve në islam është ajo se në asnjë formë nuk parasheh që njeriu të fitoj apo ai njeri i cili ka pasuri dhe ka një shumë parave, shumë të madhe të parave që t'ja jap dikujt tjetër në borxh. Është fjala në fund të afateve të ndryshme apo varësisht që mirën vesh, edhe për këtë ofrim të cilën ja bën, ai të fitoj në fund të sigurt një përqindje e cila quhet kamat, sipas terminologjisë ekonomike, dhe në këtë fund të arrijë deri te pasuria. Për arsye se kjo është Islami në formë parimore nuk jap në asnjë formë që njeriu në fund të sigurt të fitoj diçka për dhe sa aj investim i cili do të realizohet, nuk do tjetë sigur se a ka mundësi me siel prodhim, me siel fitim apo jo. E kom fjallën ta marrë një shembull shumë tjertë. Nëse njëri dëshiron me, po e them një, për marrë një shembull shumë tjertë, klasik për me kuptu pak ma qartë, do të me hapë një firmë. Dhe për me hapë atë firmë ka nevoj një 50.000 euro. Dhe ato 50.000 euro nuk i ka ai. E kush i ka ato? I ka banka. Edhe shkon aplikon në bank edhe thot se unë e kam si qëllim me hap një firmë, është vendi është i sigurum, këto janë mjetet të cilat i kam, investimi do t'jenë në këtë formë, faktikisht i jepet një ide të projektit në përgjithësi, si do të realizohet, si do të jetë fitimi, sa mund të jetë të parashihet përqindja e fitimit, e kështu me radhë, dhe në bazë asaj, banka i merr ato, ai analisti e analizon, e shikon, e parashes se ka mundësi me pas fitim, s'ka mundësi me pas fitim, edhe thot se materiale jytë, të sënë e këtë rëzu, pas një analizim e kemi pa që këti ki mundësi me këtë investim, me pas këtë vitim, dhe një të jepëm 50.000 euro borç, por ato afatizohë në një afat qoftë 5 vite apo 10 vite,
Po nëse shikojmë se në çfarë forme kthehet, atëherë ajo nuk kthehet pas 10.000 euro, po kthehet 60.000 apo 70.000 e kështu me radhë, dhe kjo është përqindja kamatare. E kjo në Islam nuk lejohet në këtë formë. Për arsye se këto të dy palet, banka në një anë, klienti në anën tjetër, që e kanë bërë këtë marrëveshje, e shohim që klienti ka me investu, ka me punu, deri sa të vjen të prodhimi, dhe ka, mundet me pas fitim. Po mundet edhe mos me pas fitim, për arsye dhe rrethana të ndryshme. Në anën tjetër, banka e cila ja ka dhënë këtë investim klientit, edhe ja ka para pa se qysh do t'i rikthej ato në qfar formën afatizu me sene, pavarësisht a fiton ky, do thot klienti, apo nuk fiton, a do t'arri ta realizej atë që e ka para pa, a nuk do t'arri, banka e ka të sigurt fitimin. Edhe në asë një formë nuk humbë, dhe nuk ka mundësi me humbë, për arsye se e ka hipotekën nëse vjen deri te ajo situatë që të dështoj klienti. Dhe hipoteka automatikisht e rikthen borçin e bankës, dhe krahas borçit e rikthen edhe kamatën e parapa si fitim për atë investim të cilën e ka bërë banka si dhënie borç klientit. E kjo në Islam nuk lejohet në asnjë formë. Dhe kjo është ajo borçi apo kamata me borç të cilën Islami e ka ndalu në fund të prerë, dhe në ajete të shumta që s'po ndalem tash me i shtjellu, tregon se është një nga format me cilat edhe njeriu i cili aplikon këtë i shpall luftë Allahut të Madhreshëm. Prandaj kjo është e ndaluar. E tash ku është alternativa islame në këtë? Alternativa islame në këtë është një formë e investimit e cila në terminologjin islame quhet mudarabe. Edhe është një produkt i bankës islame që quhet mudarabe, dhe nëse e japim një kuptim apo dëshirojmë të definu, historia apo forma aplikimit të kësaj mënyre të marrëveshjes në mes të bankës dhe klientit ka qenë i njohur prej kohës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Madje vet Muhamedi, lavdrimi dhe paqja qofshin mbi të, ka punu në këtë formë të marrëveshjeve. Ju e dini kush e ka lexu historinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, para se mu ba Muhamedi mu shpall pejgamber, është marrë me tregti. Dhe tregtia e tij ka qenë që ka shku prej Mekës në Sham, ka ba tregti, ka shit, ka ble sene, edhe është kthy prapë Mekë. Dhe kjo ka qenë e tregtia të cilën e ka bë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Mirë po, Muhamedi sallallahu alajhi wasallam nuk e ka bë këtë tregti me parët veta, se s'ka pas. Po i ka bë me parët e Hatijes, që ka qenë gruaja më vonë, do të thotë është martu Muhamedi sallallahu alajhi wasallam me parët e Hatijes, e cila ka qenë pasanike. Dhe ajo i ka dhënë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam pasuri, e ka marrë atë pasuri, ka shkuar në Sham, ka marrë mal atje dhe është këthy, dhe aj mal që është këthy e ka shit në Meke, prej asaj është dal një fitim, dhe aj fitim është ndarë në mes të Hatijes, e cila ka qenë pronare asaj pasurie, dhe tregtarit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili e ka zhvillu atë biznis. Dhe kjo forme aplikimit klasik të cilën e përmenda sot aplikohet në botë tek banka islame, dhe është një nga produktet e bankës, do më thonë bankimit islam, që quhet mudharabe, dhe është një nga format më të suksesshme, dhe është një nga format që sot kemi disa institucione në përperëndim që e aplikojnë këtë formë. E ajo është pak më konkret, tash po e marr të njëjtin shembull që e mora pak më herët, nëse dikush dëshiron me qenë një firmë, mirë po si ka parët, dhe shkon te dikush tjetër, tash në rastin konkret është banka islame, dhe ja ofron atë ide, ja jep projekt planin se si do të zhvillohet ai biznes, e tëra do të thonë njëjtë sikurse tek banka konvencionale e cila parashë ka marrë. Edhe ata e analizojnë, e diskutojnë, e shohin se a është një projekt që mundet me sjell fitim apo nuk është një projekt,
Pastaj edhe banka duhet mi pas ekspert e ti, ekonomist, me cilë këshilohet, me cilët merë, dhe thot konsultohet me ta, dhe e studion atë form të investimin në form të qartë, dhe masi që të bindet se mundet me qenë investim profitabil, atër e bati marveshën e mes të klientit dhe bankës islame, po jo sikur se marveshja ma hershme, që banka me pas sigur të fitimin, kurse klienti me pas sigur që ka me këthy borqin bashkë me kamatën, po fitimin me pas të dyshim, në më hëndë të paqartë. Po, qëfar form e bat marveshja? Bat marveshja në atë form, që në këtë projekt, hynë sikur se, me thonë kushtimisht aksionar, apo sikur se që futet dy njerëz, apo dy aksionar në një firmë, apo në një punë, një ashtu futet, dhe thot, edhe banka islame, edhe personi, apo firma e cila po dënë me e zhvillu atë biznis, dhe marvesha do tjetë, banka do të asiguroj aspektin material, do thot parat, kurse aspektin e kryrje së punve dhe realizimin të projektit, do të merë për si për personi i cili klientin, këtë rasin konkret, dhe ajo bëhet duke e ndar fitimin në bazë të marveshjes, më në të njëjtin kohë duke pas parasysh se nëse vjen deri te humbja, atëre humbja në këtë rast, apo në këtë produkt, në këtë formë do thotë i takon do thotë ai i cili e ka bërë investimin material, nëse klientin nuk ka pas neglizhent në atë investim apo në atë punë në përgjithësi. Dhe kjo është një formë e apo një produkt i bankave islame e cila ka një jehon edhe aplikohet edhe ka suksesin e vetë sot në kohën bashkohore, dhe unë e shpresoj, tash unë e përmena këtë në formë shumë të përgjithshme, dhe për me e detajzu këtë, duhet çdo formë, apo çdo marveshje e cila mund të realizohet, se nuk është kusht me qenë bankë, ai investuesi, mundet me qenë edhe një person i cili ka një shumë parave që i rrinë dhe për mos minajt ato, mundet me investu në këtë formë, por duke mos lypë, apo duke mos hulumtu format e fitimit në mes të kamatës, po me investime të konform mësimeve islame, ka mundësi me realizu këtë. Dhe kjo bëhet me kontratat qarta, me nene, se qëfar merë përsi për financusi, qëfar merë përsi për klienti, cilat jenë ato gjërat cilat duhet me i pasë, dhe takimet e kohë paskoshme, për cilja e kështu me radhë, dhe në këtë formë ka mundësi me u realizu, dhe kjo është një nga alternativat islame për ata njerës që se dëshirojnë me punu dhe dëshirojnë me e zhvillu biznesin e tyre duke ju largu aplikimit kamatar, do thot, në transakcionet e tyre. Dhe kjo është, do thot, një mundësi edhe për njerëzit të pasur, të se kanë shumë atë parave që ju rrinë në për bankat e nëryshme dhe duke menjanu, do thot, nga vetja e tyre fitime të kësaj natyre, mujnë më ju dha njerëzve të se kanë ide, apo kanë projekte dhe dojnë me punu duke ba marveshje të kësaj natyre. Kjo është një prej produkte. Produkt tjetër i cili është i njohur në për arsye se nuk e dija e kini parasysh çfarë është thelbësore në islam, thelbësore është se nuk ka mundësi njeriu me pas fitim të sigurt në një investim i cili faktikisht nuk është i sigurt. Së gjithë asnjë investim nuk ka mundësi me qenë i sigurt 100%. Asnjë prodhim, asnjë hapje fabrikës, asnjë nuk ka mundësi me qenë fitimi i tij sigurt 100%. E si ka mundësi njeriu me i siguru vetes një fitim të sigurt karshi një investimi jo të sigurt? Prandaj në islam këto dy gjana duhet me shku bashk. Edhe rrezikshmëria duhet me kanë opsion, edhe fitimi duhet me qenë opsion. Nuk ka mundësi me qenë opsion njëra prej kundraj tjetrës, për arsye se në atë moment që vjen opsion fitimi karshi investimit jo të sigurt, atër me njëherë kjo është formë e kamatës të sënë e ka ndalu islami në formë të prerë. Pastaj produkt tjetër vëllëzër të ndëruar i bankave islame apo alternativë e ekonomisë islame për me ba investime cilat menjanojnë aplikimin kamatar, është edhe forma e i thuat në gjuhën arabe el murabaha, që nëse përkthejmë në një shqip është një formë e shitblerjes e cila e ka fitimin e ti, mirë po realizohet në formë të qartë
dhe realizohet në mënyrën që bankat islame aplikojnë në formë të përgjithshme dhe format e shitblerjeve me këste që i aplikojnë bankat konvencionale tek ne ose në përgjithësi në botë, bankat islame e kanë opsionin, alternativen e el-murabahas, që është një formë shitblerjes me këste, mirë po duke menjanu fitimin kamatar. Nuk është fitim kamatar, po është fitim i cili realizohet i pastër në atë shitblerje të sën e bën banka islame në rastin konkret. Si realizohet kjo? Kjo realizohet, ju e dini, tash ta marr një shembull se çysh e realizon banka konvencionale. Banka konvencionale e realizon në mënyrën që nëse dikush për shembull do të më blen një makinë apo do të më blen një rroba larse, diçka thjesht, thot atje shit si thot nëse do të më blen me këste, atëherë mundesh me plotsu këtë formular, edhe mundesh me marr me këste. Po jo tash me marë 300 euro nëse është pare në dorë, tash thot nëse merë me këste, atëre merë me këste 6 mujore apo 1 vit, por nëse e kësirë shumë në fund, nuk del 300 euro, po del 350 apo 400 euro. E që kjo 350 që, apo 400 që është tes, është kamat, e qartë, e kulume. Për faktin se, qëfa realizohet, në mund, qëka bëhat në realitet? Në realitet, që këshitë si i cili e shetë qatë makinë, apo qatë robalarëse, ai, kur të shkojshti mja ble me pare me këste, ai ka marveshje para prake me bankën. Edhe banka i ka thonë, qaj njeri që vjen të ty edhe lyp me ble me këste, atëherë, shitja ti, unë ti automatikisht, si ma vjen ti qatë letrën, qatë formularin që i ka mush ai, automatikisht unë ti deponoj atë shumën e 300 euro në kontën e shitësit, kurse në pagimin atyre këstev, klienti i mbetet borç bankës, mja pagu ato borçin, dhe më thonë me këste, po kras borçit, ja pagun edhe shumën e kamatës që jenë ato 50 euro apo 100 euro shtes të sën e ceka. Dhe kjo është kamata të sën e ka ndalu islami, si kurse me dhanë, ashtu edhe me marë. E cila është alternativa islami në këtë fakt, apo në këtë realitet, alternativa islame është që njeriu i lejohet me ble një mall 100 euro edhe me shit 150 euro. Nuk është gjëna kjo. Edhe kjo është ajo esenca e tregtisë, ha? Që njeri me ble një mall ma lirë edhe me shit ma shtrejt. Nuk është këtu ma shtrim. Dhe kjo është ai dallimi në mes të tregtisë dhe në mes të kamatës. Se kamata asë nuk ble njeri, asë nuk shet. Mirë po e ja pare më borqë, edhe atë borç e rikthen duke rikthy edhe shumën e fitimit që është kamata. Apo? Kurse në shitë blerje ti e ble një mall, edhe atë mall e posedon, pastaj, do më me një shumë, pe, po e them kushtimisht 300 euro, pastaj ti atë mall e shet 350 dhe kështu e bën fitimin tënë. Dhe kjo është dallimi në mes të shitë blerjes edhe kamatës. Prandaj disa prej mushrikve, kur për Allah Gjellë Vala e ndaloj kamatën Kur'an, fillun me ju anku pejgamberit sa zëllëm edhe kanë thonë, pse me ndalu kamatën kur kamata është njëjë si kurse shqiblerja? Kalu inë me lbej o mithlur riba. Vërtet shqiblerja është njëjë si kurse kamata, nuk ka dalim, se këtu po fiton, edhe këtu po fiton, po jo, dalimi është mirë. Është shumë evident, prandaj edhe Allahu xhalla wala përgjigja e Zotit ka qenë wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allahu e ka leju tregtin, kurse e ka ndalu kamatën, për arsye se njeriu në tregti e ka atë mundësit apo i nënshtrohet rrezikut. E blen mallin, e posedon mallin, ka mundësi ai mall më njëherë si ti blen me ndodh do thonë ndonjë aksident edhe me humb. Po ai e rrezikon, e merr mallin, pastaj e vendos në treg edhe shet më shtrejt. Dhe ky fitim është karrësi rrezikut që ai e ka marr përsipër kur e ka marr atë mall edhe ka ble atë mall. E tash në shilverën murabaha, njeriu i cili faktikisht është bajagje e komplikuar me kjo formë do thotë e transaksionit, me gjitha te unë përdu me ja u përshkru në formë të qartë si alternativë që ka parapa islami, e pak ma gjërsesht, inshallah mund me lezu, dhe thot, është unë edhe një liber e kam ba, dhe thot, në lidhje me këtë produkt të bankave islami, me gjitha
forma se si aplikohet kjo është se banka islame në rastin konkret, po e them thjesht, nëse ti do të më blej një makinë, një kerr ose një robalar se thash pak më herët, dhe vlera e tij është 300 euro. Ti si ki 300 euro mi dhon, mirë po nëse çaj 300 euro ty të ndahet të thot në këste, mundesh me pagu çdo muaj për shembull 50 euro. Edhe është e lehtë për ty. Po tash nëse aplikon tek bankat konvencionale, ki me dhon kamat, që është e ndaluar me ty si musliman. Por çfarë kanë bërë do thot si alternativë bankat islame? Bankat islame e blejnë produktin në fjalë. Për shembull, makinën apo robalarsën e blejnë 300 euro, e posedojnë atë, domthonë e kryjnë gjitha ato transaksione që lypet ndërmjet shitësit edhe bankës në përgjithësi, i blihet ai produkt, vendoset në pronësinë e bankës islame, pastaj banka islame e shet atë me këste në një shumë pak më të madhe, që ajo shumë nuk llogaritet kamat në asnjë formë, për arsye se banka tash po e rishet atë mall duke mos e ndërlidh do thot atë rishitje me shitësin e parë. Dhe kjo formë e aplikimit të shitblerjeve me këste është formë më e qartë dhe më e drejtë, duke menanu do thot përfitimin kamatar ashtu siç e bëjnë bankat konvencionale në krejt botën. Dhe kjo formë e aplikimit në botën muslimane është shumë e njohur dhe është shumë e suksesshme. Gjithashtu edhe në perëndim ka disa banka islame të cilat aplikojnë, qoftë në shitjen e makinave, qoftë në shitjen e mjeteve tjera të ndryshme të tundshme, por në shitjen e banesave pak është më e vështirë, për arsye se është ajo shuma e kërkuar është pak më e madhe dhe është më problematike. Prandaj edhe për këtë produkt, për këtë formë do thotë të blerjes së shtëpive, është një formë e qiradhënies, e cila bëhet jo sikurse leasingu që është i njohur ndër bankat konvencionale, por aplikohet një formë e qiradhënies e cila menjanon përfitimin kamatar. Menjanon përfitimin kamatar, dhe këto janë disa forma, unë s'po du me zgjat më shumë për shkak se unë e di që ka pyetje dhe sqarime të cilat kërkojnë. Por, tha pak më herët, vërdet kjo temë për me u trajtu, me u shtjelu si alternativë, dhe cilat jonë ato alternativa, cilat jonë ato sfida, mund të bëhet në shumë aspekte dhe trajtohet në shumë forma, me gjithat na u mundum pak, dhe letjet kjo një nismë, dhe po them shumë thjesht, nëse nuk keni kuptu, apo ka qeni vështirë kuptimi krejt kësaj që farë o elaboru deri më tani, djeni këtë që do të them në këtë fund apo në fjalin e fundit, se vërtet fillimisht ajo lufta dhe ndalesa që islami e trajton karshi kamatës në përgjithësi, nuk është një veçanti e islamit. Kamatën e kanë trajtu dhe e trajton të ndaluar të gjitha ligjet ekzistuese, do thotë në kalumen, duke fillu prej fesë hebreje, pastaj tek krishterët, pastaj edhe në fetë ndryshme, madje edhe tek faraonët. Në librat, në shkrimet e hershme të tyre vërtetohet se kamatën e kanë trajtuar si diçka shumë të urryer dhe shumë të ndaluar. Pastaj gjithashtu edhe tek romakët e vjetër e trajtojnë do thotë si diçka të urryer. Pastaj tek Aristoteli, te Platoni, në librat e tyre, në shtjellimet e tyre, kamatën e kanë konsideru si diçka që nuk, njeri i cili është i moralshëm, njeri i cili e dënë të mirën dhe dënë me kanë i ndërshëm, duhet më i largu asaj. E mos flasim për qështash pak më heret tek krishterët e tek hebrejt, edhe tek islami në formë të përgjeshme e ka luftu në formë të prerë. E, këtë duhet me pas parasysh dhe faktikisht karshi që ti vrulli bashkohor që po tentohet bëhet se kamata është diçka e patjetërsueshme dhe patën nuk ka mundësi me funksionu, ball këti vrulli fatkesish është duke i ba vetëm, janë duke i ba vetëm musliman dhe djetartë musliman, të cilët po hulumtojnë dhe kanë pru alternativa që faktikisht në kohën bashkohore nuk janë atë situatë që mund me e sfidu dhe me e rënu, po them kushtimisht, ajo ekonomi e cila është instaluar shumë më heret
nga disa njerëz të cilët e kanë pa domosdoshmë domosdoshme kamaten, megjithatë po duhet të thonë se vërtet alternativa ekziston dhe alternativa është funksionale, megjithse është në fillet e para të saj, domethënë dhe ka nevojë mjaft të punohet, por nëse muslimanët janë të vendosur, janë serioz në këtë dhe i bëjnë ballë do thotë këtij vrulli dhe hulumtojnë në gjetjen e mënyrave me u largu dhe me largu nga veprimet e tyre aplikimin kamatar, vërtet edhe Allahu Xhela Uala si rezultat i këtij sinqeriteti, si rezultat i kësaj vendosshmërie dhe serioziteti, Allahu Xhela Uala ja mundson edhe atij besimtari që mi gjet do thotë alternativë edhe rrugdalje për mos më fut në dëmin apo në mëkatin e kamates. Allah, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot në një hadith, ai njeri i cili e lën diçka për hir të Zotit, vërtet Allahu do t'ja kompenzoj atë me diçka më të mirë. Edhe unë mendoj që na musliman këtë kohë jemi në një situatë që me vështërsi jemi duke i lën apo duke ja kthy shpinën kamates, por ajo çfarë vret në anën tjetër është se alternativa është ekzistuese dhe është duke u zhvillu, edhe besoj që në një të ardhmet afër do të vjen koha kur muslimanet do të kenë mundësi ta zhvillojnë edhe biznesin e tyre, të zhvillojnë edhe po e them edhe jetën e përditshme të tyre sa më normale, duke mos u fut në borxhe kamatare, ashtu siç është realiteti i shumë njerëzve fatkesis edhe muslimanëve në kohën bashkohore. E zgjata ndoshta pak ma boni halal, unë mundova sota pak me e qunë vend atë për qëfar jeni mledh edhe ato alternativa me e trajtu në form të përgjëshme. Inshallah ndoshta ndo një takim tjetër, në ndo një qoftë të thotë natyres tjetër, mund të elaborojmë pak më gjërësisht këto gjana, po edhe ju të cilët kini interes, mos hezitani, ka do thotë shkrime edhe në Shqip, edhe në gjuhën angleze, po sa qështë ata që cilët e njuhën gjuhën angleze, që ka libra që i trajtojnë këto, ka forma do thotë praktika që japin mënyrat konkrete qysh mundet njeriu me zhvillu biznesin e tij duke menjanu përfitimin kamatar. Zoti e di më së miri, Allah i shpërbleft për sabrin të sinë patet me më dëgju. Barakallahu fikum.